Rreshjet e dendura të shiut mbrëmjen e së hënës përfshin jo vetëm Tiranën, por edhe zonat të tjera të vendit, si Fieri dhe Elbasani. Në Fier, rreshjet e dendura të shiut, stuhis dhe erërave, të cilat zgjatën për rreth 20 minuta, shkaktuan trafik të automjeteve. Edhe zona e Elbasanit u përfshin nga rreshjet e shiut dhe stuhia. Rreshjet e dendura të shiut të cilët kanë prekur të gjithë qarkun e Elbasanit, do të themi që kanë nisur rreth orës 19:15. Ndërkohë në vendin e quajtur Qafa e Sokolit në aksin rrugor Lushnjë Rogozhin, ka rënë një zjarri për masave të mëdha, ku si pasojë e përhapjes së flakëve nga era, ka marrë flak një biznesi për punimi të lëndëve drusore. Ndërsa shërbimet e policisë dhe zjarfikses ndodhen në vendin e ngjarjes për të bërë të mundur shuarjen e flakëve dhe menaxhimin e aksit të bllokuar të rrugës.